Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Sara Gjordini po vazhdon të jetë aktive në rrjetet sociale, ndonse para pak kohësh lajmëroi se është në pritje të ëmbël dhe do t'i vijë në jetë një bebush vajzë. Ajo shpesher ju jep mundësi ndjekëse të parashtrojnë pyetje, të cilat zakonisht janë për spektaklin më të famshëm në Shqipëri ose në lidhje me Bardhin dhe Shtatzanin. Pak më herët, Sara u pyet për Heidin, ish konkurrentin e shtëpisë më të famshëm në Shqipëri. Një ndjekës i tha Sarës: "O Sara, po si mund të vlerësosh Heidin kur ty të pëlqen njerëzit që flasin trosh dhe pa dorashka?" Ndërsa Sara ja ka kthyer në këtë mënyrë: "Se është boss. Nëse se keni kuptuar çka ka bërë, atëherë s'është faji im", deklaroi ajo, duke i lënë me pikpyetje francat. Siç e tham dhe më lart, Sara dhe Bardhi do të bëhen prindër për herë të parë të një vajze.